Ajo sot është antare e Këshillit Mbikëqyrues të Bankës së Shqipërisë, ka mbajtur poste mjaft të rëndësishme në qeverinë e shkuara, ka qenë deputete e Shqipërisë, është pedagoge nderuar në universitetit, zonja Armelina Meksi, mirëmëngjes dhe mirëseardhje në studion tonë. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën dhe mirëseardhje gjithë. Faleminderit. Sipas kemi dëgjuar ditët e fundit për një nismë të qeverisë që i mundson bankave të nivelit të dytë lehtësimin nga kreditë e këqija. Çfarë do thotë kjo konkretisht dhe ka qenë vërtet, është vërtet i rëndë ky portofol dhe taksat që pagueshin nga bankat dhe impakti që pritet të jetë i madh? Sa të kaloj, u bë bujë në fakt për këtë vendim, do lehtësohen, u tha. Sigurisht kjo nismë ka qenë mirë pritur nga bankat, të cilat prej kohësh e kanë kërkuar këtë gjë. Ka patur dikur një ndërhyrje në udhëzimin e Ministrit të Financave, në mënyrë që të njëheshe nga sistemi tatimor, si shpenzimi zbritshëm, ajo pjesë e kredisë e cila praktikisht nuk shlyej, në mënyrë që të pastroheshin bilancet e bankave. Por më së fundi, u mendua të ndryhyet në përmjet një amendimi të ligjit mbi të ardhurat, konkretisht me propozim të Ministrisë Financave në bashkëpunim me Bankën Qendrore, për të amenduar këtë ligj, i cili tashmë përcakton qartë faktin e pastrimit të bilanceve të bankave në mënyrë të tillë që të njëjë si shpenzime të zbritshme, pra të mos statohet si të ardhura, si pjesë e fitimit, kur këto praktikisht nuk janë të tilla. Kjo u bë sepse sistemi bankar po e vuante problematikën e kreditëve të këqija dhe shtoi kësaj dhe problematikën që prej kohësh ndodhte me çështjen e vonimit të ekzekutimit kolateralit, ishte bërë një pengesë jo e vogël për sistemin bankar. Unë mendoj që kjo është një mas shumë pozitive dhe inkurajuese për bankat, sepse ju krijon mundësit për të përmirësuar cilësinë e portofolit të tyre, i cili sigurisht nga kredite këqija po vuan jo pak. Ju pyetët a ishte i rëndësishëm? Do të thosha është i rëndësishëm, sepse nëse janë 24% niveli i kredive me probleme, këto kredi, të cilat praktikisht nuk janë të kthyeshme, përbëjnë 12% ose gjysmën e këtij niveli kredie. Ajo që pritet është që me pastrimin e këtyre bilanceve të bankave, do të krijohet mundësi për të motivuar ato për dhënien e kredive të tjera të reja, në mënyrë të tillë që të nxitet kreditimi dhe përjedhi të nxitet aktiviteti ekonomik. Por kjo mendoj që nuk është një pritje e shpejtë, sepse kërkon kohë për të stabilizuar këtë situatë e cila, siç e dim, nuk është problematike. Vendimi me efekt më vonshëm, besoj. Vendimi është me efekt më njëherëshëm në drejtim të pastrimit të bilanceve, por se sa ky pastrim do të motivoj bankat për të nxitur problematikën e kreditimit, kjo sigurisht është një çështje që nuk e jep impaktin ashtu siç do ta dëshironim më njëherë. Megjithatë, të dhënat e shpejta do të vërtetojnë se si do heci kjo mas, që mendoj që është shumë pozitive dhe mirë pritur nga sistemi bankar. Zonja Meksi, cili është roli bankës në këtë situatë financiare që është vendi dhe sipas jush janë duke u hedhur hapat e duhur për të ndihmuar ekonominë? Nga Banka e Shqipërisë. Tash ti roli i Bankës së Shqipërisë, që ju me të drejtë edhe theksuat, është jashtëzakonisht i rëndësishëm si një institucion regulator i cili mundëson krijimin e infrastrukturës ligjore po dhe regulative për sistemin e bankave të nivelit të dytë. Kjo në drejtim të stimulimit të një kredie të shëndetshme për ekonominë në mënyrë të tillë që të stimulojmë rritjen ekonomike. Banka dhe sistemi bankar, më falni, Banka Qendrore, prej kohësh siç e keni ndjekur, ka mbajtur një qëndrim shumë aktiv në drejtim të uljes së normës bazë të interesit, duke realizuar një ulje të normës bazë të interesit prej rreth 10 herë, duke arritur në nivelin më të ulët historik që praktikisht kjo normë ka sot, 2.75%, në mënyrë që të uli koston e kreditimit dhe të nxisi kredin. Krahas kësaj, pra lehtësimit të kreditimit, janë marrë dhe një vargë masash regulatore nga Banka Qendrore që kanë të bëjnë me rregullimin ose ristrukturimin e kredive të këqija, pra një ndërhyrje e shëndetshme për ristrukturimin e kredive me probleme për të krijuar mundësi biznesit që të lehtësoj shlyerjen e saj duke zgjatur në kohë, por në këtë drejtim duke stimuluar dhe bankat për t'i afruar biznesit këtë mundësi. Nga ana tjetër është mundësuar, siç e tham, dhe nëpërmjet propozimeve konkrete ligjore, një amendim në kodin e procedurës civile që lidhet me përshpejtimin e ekzekutimit kolateralit, apo amendimi fundit që sapo përmendëm lidhur me ligjin për tatimin mbi të ardhurat që lehtëson dhe pastron bilancet e bankave. Për të stimuluar kreditimin,
kohët e fundit banka ka realizuar edhe një paket masash regulative që stimulojnë kredin, kryesisht në përmjet masave që motivojnë ristrukturimin e kredive të këqija, kjo në përmjet një motivimi më të madh duke ullur nivelin e mjaftueshmërisë kapitalit për ato banka që realizojnë një rritje kredije nga 4 deri në 10%. Po kështu, disa masa regulatori që demotivojnë bankat për të larguar valutën nga jo rezidentët jashtë vëndit, sepse e ponderon me një nivel reziku shumë të lartë, pra pastaj do të provizionosh më shumë. Po kështu edhe ulljen e nivelit të provizionimit për ato banka që kanë kredi, do me thënë, i ristrukturojnë kredit në drejtim të kredive standard ose kredive në ndjekje. Pra të gjitha këto janë instrumenta shumë të rëndësishme të cilat sistemi bankar, banka qëndrore i ka mundësuar për sistemin bankar për të mundësuar sistemin e kreditimin. Së fundi ka edhe masa të tjera shumë pozitive, cilat lidhen me problemet që kanë të bëjnë me ristrukturimin e kredis, të cilat janë pjesë e një projekti që Banka Qendrore ka me Bankën Botërore, dhe kjo kërkon që jo vetëm të analizohet më mirë kredia me probleme dhe të identifikohen ata kreditorë me probleme, por dhe cilat janë potencialisht mundësit për të zgjidhur çështjet e këtyre kredive. Dhe një çështje tjetër, përsëri Banka Qendrore është përfshirë në problematikën shumë të rëndësishme të reformës që do të mundësonte disbursimin sa më të shpejtë, tashmë jo vetëm nga fondi, por edhe nga banka botërore, të një linje kredie përsëri të butë që të mundësohet në kohë shlyerja deri në fund e gjithë këtyre detyrimeve të prapambetura. Pra, janë një varg masash, të cilat në fund të fundit kërkojnë që rritet kredia, dhe në qoftë se rritet kredia, do të ulet edhe numri kredive me probleme, pesha e kredive me probleme, sepse ulet, më falni, rritet e mërusi, kredia me probleme, llogaritet. Kjo kredi ndaj kredive në total, të cilat po të rriten, rritet ose në mirë themi mundësia për të përmirësuar nivelin e kredive me probleme në Shqipëri që ka arritur në përmasa shumë plata. Debati më i madh për momentin në Shqipëri është FMN-ja, Fondi Monetar Ndërkombëtar. FMN-ja dihet që shkon atje ku ka probleme, po a na duhet ne në fillim që të disiplinonim fort financat tona duke ndërmarrë masa më të ashpra për formalizimin e ekonomisë, për të rritur numrin e kontribuesve, se sa të merrnim të kërkonim ndihmën e FMN-s, apo ishte e pashmangshme kjo ndihmë e FMN-s? Ardhja. Unë mendoj që është e vërtet që fondi shkon atje ku vendet kanë probleme, dhe nga kjo pikpamje, ne jemi të vonuar në drejtim të nevojës për dëgjuar FMN-n. Aq më tepër, duke konsideruar faktin që ky institucion prestigjioz më i kualifikuar për të dhënë asistencën financiare të duhur në vende të cilat vërtet ka nevojë për këtë ndihmë, siç është Shqipëria në rastin ton, është moderuar. Ka kohë që FMN-ja ka një qasje shumë të moderuar, qasje cilën prej kohësh e ka reflektuar edhe ndaj qëndrimeve që ka patur me qeverinë më pashme, por edhe me qeverinë aktuale. Praktikisht, qëndrimi ndaj FMN-s ka patur dy shikime. Një shikim ai aktuali, i cili e kërkon në mënyrë proaktive një marrëveshje, siç e realizoi me FMN-n, në mënyrë që të marrë asistencën e saj për reformat, që është shumë e rëndësishme, dhe krahas kësaj dhe asistencën financiare që do të mundësoj realizimin e sukses të këtyre reformave. Por ka dhe një qasje tjetër. Kjo është qasja që Shqipëria pati ndaj FMN-s mbas vitit 2008, ku u mendua që ishte arritur pjekuria institucioneve shqiptare, që këto kishin arritur kapacitetet e tyre të larta, në mënyrë që të programonin vetë zhvillimin afatmesëm të ekonomisë pa ndihmën e institucionit të FMN-s. Këtë qëndrim, pra për faktin që tashmë institucionet shqiptare s'kishin nevojë për FMN-n, e mbajti jo vetëm qeveria, por dhe Banka e Shqipërisë, dhe ajo që doli në realitet, ishte fakti që institucionet tona nuk ishin vërtet në lartësinë e duhur për të realizuar këto programe, sepse mbas 6 vjetësh situata jonë na solli në atë nivel që ne kërkuam ardhjen e FMN-s dhe asistencën e saj për t'i dhënë drejtim të duhur përmirësimit të kësaj situate ekonomike. Unë do të thosha që në këtë kuadër FMN-ja nuk mund të jetë me gjitha të shkovi magjik, zgjidhja, Zeusi, por nga kjo pikpamje nuk mund të jem dakord dhe me ato qëndrime, do t'i thosha
as pak të drejta, bile mediokre, që i kundërvijen pas një argument FMN-s. Aq më tepër duke konsideruar faktin që FMN-ja, si që thash, ka qenë luajale me qeverinë më pashme, është jashtëzakonisht e kujdesshme dhe me këtë qeveri, ku mjafton të citoj përfaqësuesin e FMN-s në Shqipëri, zotin Ilhaj, para disa kohësh, kur foli me rastin e aprovimit të marrëveshjes, i cili shprehej që situata ekonomike në Shqipëri është e vërtetë që është rrjedhoi e impaktit të krizës globale, por ai thotë që kjo tek ne është shprehur në rritjen e detyrimeve të prapambetura, është shprehur si një munges likuiditeti për bizneset, të cilat jo vetëm nuk janë në gjendje që të investojnë me burimet e tyre, por nuk janë në gjendje të shlyejnë edhe detyrimet që ato kanë ndaj bankave. Dhe kjo situatë, sipas zotit Ilaj, ka sjell që ekonomia jon të jetë një ekonomi e dobët, të mungojnë investimet dhe të shfaqi një nivel shumë të lartë detyrimesh të prapambetura. Është pikërisht kjo situatë, sipas ti, që e afroi fondin monetar ndërkombëtar me një paketë reformash, por dhe asistence teknike në Shqipëri, në mënyrë të tillë që të çlirojë sa më parë ekonominë nga ky gërç i lartë borxhesh, të cilat sigurisht pak të mbështetje do të sillnin jo pak sakrifica nga vetë qytetari shqiptar. Kështu që unë do të thosha për ta finalizuar këtë përgjigje që unë nuk kam parë deri tani skanim më të mirë të situatës makroekonomike të Shqipërisë se çka bër FMN-ja me dokumentin e saj që gjeni në website, ku ka përcaktuar katër shtylla të ekonomisë shqiptare, të cilat ka nevojë për reforma dhe reforma të cilat ajo i ka përmendur. Duhet të quheni dokument, po është janë kushte, është marrëveshje. Jo, absolutisht, absolutisht dhe unë do të flisnja që ato nuk janë jo vetëm që janë kushte, por janë masa mëse të nevojshme për të realizuar atë synim që vetë qeveria e ka shprehur në programin e saj. Synimi i cili lidhet me konsolidimin fiskal dhe rritjen e qëndrueshme ekonomike. Si mund të arrish këto gjëra nëse nuk do adresosh siç duhet ato katër shtyllat që përmend FMN-ja në dokumentin e saj, ku adresohet problematikat e sektorit financiar, një pjesë e cilave ishin pjesë përgjigjestime për pyetjen tuaj për bankat dhe sistemin bankar. Një çështje nga më të rëndësishmet është sektori i financave publike, ku FMN-ja ka adresuar problematikën që pritet të përballohet sigurisht edhe me mbështetjen e saj, por gjithmonë në formë partneriteti, këtu duhet ta kemi shumë të qartë. Ka një marrëveshje partneriteti Shqipëri-FMN. FMN-ja, siç e thash, është moderuar, ashtu sikur të thë qeveria shqiptare ka negociuar ato gjëra që ajo vërtet në kushtet e një realiteti shqiptar mund të mundsoj, pra për politikën e taksave, për politikën e administrimit të taksave, për problematikën e shlyerjes së detyrimeve të prapambetura që janë një peshë jo e vogël për ekonominë shqiptare dhe për biznesin dhe problemet që lidhen me reformën në sistemin e pensioneve të sigurimeve shoqërore. Një problem tjetër, një shtyll tjetër shumë e rëndësishme është ajo që ka të bëjë me tregun energjetik, ku FMN-ja adreson ato probleme që tashmë njihen, por duhet adresuar konkretisht, problemi i zgjidhjes mosmarrveshjeve me Çezin, problemi uljes së humbjeve në këtë sektor dhe një shtyll tjetër e rëndësishme dhe pa të cilën ne nuk mund t'i japim drejtim zhvillimit, problemi i përmirësimit të klimës me biznesin, ku FMN-ja ka sigurisht ka vënë gishtin në probleme kyçe të zhvillimeve tona, që pa përmirësuar regjistrimin e pronës dhe titujt e pronësisë, ky problem sigurisht nuk merr zgjidhjen e duhur, ashtu sikur se pa luftën kundër korrupsionit dhe përmirësimin e legjislacionit për administratën publike, edhe problemet që lidhen me klimën e biznesit nuk janë ato të duhura. Pra në këtë kontekst, unë do të thosha që ajo mbështetje që jep FMN-ja për të mundësuar uljen e borxhit publik që është kthyer, ka arritur nivele galopante dhe është plaga kryesore për momentin e shqetësimit lidhur me qëndrueshmërinë makroekonomike, FMN-ja mbështet me reforma në këtë drejtim, mbështet me fonde, të cilat siç keni edhe ju emetuar në lajmet tuaja, mundësuan një asistencë financiare në terma të buta dhe kjo është shumë e rëndësishme për t'u thënë, sepse është një kredi e cila jepet për rreth 13 vjet, për një periudhë grejsë 4 vjet, pak është folur për këto terma, dhe për gati 2/3 e kësaj kredie ka një normë interesi rreth 1.1% për 1/3, diçka më shumë, por në mesatare prapë është më ulët se sa 2% e gjitha kjo kredi, e cila është një frymëmarrje për ekonominë dhe ajo e mbështet këtë
ulje të borgjit, duke mundësuar edhe, pra jo vetëm të shlyen borgjet, duke shkurtuar në drejtimet tjera, por të shlyen borgjet, duke mundësuar investimet që t'i japësh frymarrje të rritjes ekonomike. Pra të gjitha këto nuk quhen kushte, këto janë pjesë të programit të qeverisë shqiptare që tashmë është bërë publik, i cili thot konsolidim fiskal, shlyerje të detyrimeve, rregullim i situatës me kredit me probleme. Si do të realizohen pikrisht objektiva madhore, pak këto masa të cilat qeveria shqiptare, unë mendoj që i ka pranuar vetë, si domosdoshmëri, si masat nevojshme, dhe në bashkëpunim dhe në partneritet me FMN-n, mundëson pikrisht këtë ekspertizë dhe asistencë për ta bërë realitet këtë objektiv. Në të gjitha këto që ka shkruar FMN-ja, evidenton diçka një emrus të përbashkët, paftësinë e shtetit, kushdo qoftë ai që e drejton, për të mbledhur taksa në Shqipëri, për të zgjidhur çështjet e energjisë, por nuk morën fund të tilla gjëra. Do të njohë kjo ekonomia jone brisht një rritje? Një ekonomi informale. Ka një informalitet shumë të madh. Edhe një herë, siç e theksova në shtyllën e dytë që ka të bëjë me përmirësimin e sektorit të financave publike, FMN-ja, e cila nuk është vetëm, si thash, është një marrëveshje partneriteti, ka një dakordsi të qeverisë dhe të FMN-s për nevojën e ndërhyrjes me reforma në këtë sektor. Pra, ata kanë adresuar katër çështje të rëndësishme për sektorin e financave publike, politikat fiskale, problemet që u përmendni të mirë administrimit të taksave, problemet e përmirësimit të kredive me probleme nëpërmjet shlyerjes së detyrimeve prapambetura dhe reformës në sigurime shoqërore. Pra çështja që ju that e luftës kundër informalitetit është kyçe, është thelbësore dhe kjo do të thosha është shprehur shumë mirë edhe në politikën që qeveria shprehu nëpërmjet buxhetit vitit 2014. Aq vërtet është kjo sa më shumë se gjysma e rritjes së shtesës së të ardhurave që ka programuar ky buxhet për vitin 2014 i dedikohet kryesisht mirë administrimit, pra përmirësimit të mbledhjes taksave, sigurisht kjo në luftë me informalitetin, dhe një pjesë që mendohet të gjenerohet nga rritja e pritshme ekonomike për vitin 2014. Zonja Meksi, në shifrat e tremujorit të 4 të 2013-s ishin shifra pesimiste. Mund të bëjmë një parashikim për këtë tremujor të parë të vitit 2014 dhe kur pritet që të marrë frymarrje ekonomia shqiptare, të shohim pak dritë bardhë në financa? Tashti, për sa i përket vitit 2013, unë them ato shifra pesimiste megjithatë ishin të pritshme. Ata që ndjekin ekonominë nga afër, këto probleme kishin kohë që i kishin paraimëruar. Unë personalisht gjatë gjithë vitit kaluar e kam ndjekur me shqetësim situatën dhe përkeqësimin e performancës ekonomike. Fakti që nga 2008 deri në vitin 2013 kemi një ulje të vazhdueshme të ritmit të rritjes së PBB-s, që kemi patur një stagnacion dhe uljet kreditimit, që kemi patur një uljet importit, ishte shfaqja më e dukshme e uljes performancës ekonomike, e cila ka patur luhatje dhe saj gjatë një viti elektoral si 2014 dhe u finalizua, sidomos me tregusit shumë në rënje, të tremujorit 3 dhe tremujorit 4. Problematika është me të drejtë që kjo është situata, po si do të përballojmë atë, do të përballohet kjo me konflikte artificiale, cilat i dëgjuam edhe dje në parlament, ka apo s'ka borxh, është ky apo s'është ky niveli borxhit në kushtet kur vetë FMN-ja, kjo qeveri njëre inventarizoi dhe pranoi një detyrim, megjithse ishte një detyrim qeveritë më pashme, ndërsa FMN-ja e certifikoi këtë detyrim duke dhënë dhe mbështetjen e saj financiare për ta mundësuar këtë pagesë. Pse e them këtë? E them sepse pikrisht ajo që dëshirojmë të gjithë është si do dalim nga kjo situatë. Dhe sot debati duhet të orientohet pikrisht tek rrugë zgjidhjet për të dalë tek pyetja juaj, tek pritshmëritë. Pra, ne nuk mund të bëjmë dot rolin e një parashikusi, thjesht ex katedra, pa ditur cilat janë rrugët që do të shpihen në një rritje. Dhe po t'i referohemi pikrisht kësaj platforme të qeverisë me FMN-n, mendohet dhe parashikohet që për vitin 2014 ketë një rritje të tregusit të produktit përgjithshëm bruto në nivelin 2.1%, sepse mendohet që nga llogaritjet
mendimet vinë gjithmonë nga llogaritjet, që rreth 0,7% nga kjo rritje, të kësaj rritje, do janë rrjedhoj e lehtësimit që do t'i bëhen nëpërmjet shlyerjes së kredive të prapambetura, detyrimeve të prapambetura biznesit, i cili do ketë likuiditet, jo vetëm për të bërë vetë aktivitetin ekonomik, po për të çliruar edhe bankat atje ku shumë nga ta kanë marrë kredi. Dhe nga ky zinxhir detyrimesh, edhe ata i detyrojnë bankave dhe kanë krijuar dhe kanë rritur jo pak nivelin e kredive të këqija. Kështu që kjo është një rrugë zinxhir. Duke dëgjuar mbrëmë ministrin e financave, dëgjova një shifër shumë optimiste, rreth 200 milion euro janë paguar tashmë sipas ministrit dhe deri në qershor do të pagohen 350 milion. Pra gati gjysma e këtij detyrimi është programuar të shlyhet në vitin 2020, një detyrim që do të shlyhet në 3 vite. Sigurisht, kjo masa shumë agresive për të shlyer këto detyrime qysh në fillim të vitit janë një mundësi e mirë që qysh në fillim të vitit t'ia japësh të mundësi biznesit që ai të shlirojë energji për të rritur aktivitetin ekonomik, nga ana tjetër bankat të shlirohen nga kredit me probleme për të dhënë kredit të tjera dhe kjo krahas edhe financimeve dhe të buxhetit të shtetit janë mundësi dhe premisa për të zhvilluar ekonominë. Por pavarësisht nga gjithë ky kuadër, mua dhe si studiuse ekonomisë më mbetet të them që më shumë se kaq duhet parë jo sot, por perspektiva, një qasje relativisht më afatmesme dhe afatgjatë. Dhe në këtë drejtim, unë do thosha që problemi dhe sfida ekonomisë shqiptare është konkurrueshmëria. Sa ne jemi konkurues në kuadrin e tregut global. Dhe në këtë drejtim, duhet të edukojmë dhe të patjetër të sensibilizojmë nevojën për një biznes konkurues, për një shkollë konkuruese, e cila edukon një mendim ekonomik konkurues bashkohor që krijon mundësinë e politikbërjes pikërisht me këto standarde për të arritur atë që dëshirojmë tregun evropian, por sigurisht si të barabartë. Kjo nuk është një rrugë e lehtë dhe nuk arrihet brenda një dite. Zëra Meksi, ne të falenderojmë që e niset ditën tënde të punës me emisionin 7x5 Vision Plus. Mi falenderit dhe juve për mundësitë që më dhatë. Ishte antarja e Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë, zonja Ermelinda Meksi, ishte emisioni 7x5 edhe për ditën e sotme. Edhe për këtë javë, kalofshi një fundjavë sa më të këndshme, ne do të shihemi së bashku të hënën në 7x5. Mirupafshim.